Komuna e vitis në kuadrë të projektit kontrata sociale e cila po mbështetet nga USAID, po realizon 4 projekte. Drejtuesit e kësaj komune thonë se ky projekt është i veçantë nga se qytetarët kanë propozuar realizimin e projekteve. Projekti për kontrat social është një për projekteve risi, një për projekteve që kemi nënshkru që vërtet në banë shumë derë, edhe kemi nënshkru publikisht bashkë me pjesëmorët qytetore, në qendër qytetit, në shtëpi të kulturës, në mënyrë publike, për shkak se vërtet qytetarët kanë vendos, janë organizuar një numër seancave dëgjimore për buxhet, bashkë me lokalitetet që janë propozuar, qytetarët kanë propozuar projektet, qytetarët kanë propozuar lokalitetet, dhe natyrisht vota tyre, mendimi i tyre, vullneti i tyre ka vendosur. Është projekt vërtet tepër i dashurueshëm për shkak se edhe e forcon transparencën llogaridhënien, edhe forcon lidhmërinë e komunës, edhe pushtetit lokal me qytetarin. Komuna Vitinjës ka vullnetin që të arritë buxhetin për bashkëparticipim, sidomos me projektin e USAID-it për kontrat sociale, për shkak të efektshmërisë, edhe pritshmërisë jashtëzakonisht të lartë nga qytetarët, po edhe vetë dolja e tyre në personat dëgjimore për buxhet edhe vendimorën për projekte, ka treguar se vërtet ky projekt çish fillim starti ka pasur efektshmërinë e vet. Kjo në fakt fut rivalitet pozitiv në realizimin e shumë projekteve, ndor ndërshme, sidomos aty ku kena nevoja më shumë ti, po në anën tjetër, edhe i nxit, vërtet i nxit në aktivizëm qytetar, që është tepër me rëndësi, afron komunën me qytetarin, po e forcon llogaridhënien me transparencë. Njëri nga projektet është ai i shenjëzimit i shtegut tek parku në fshatin Tërpes. Po realisht marrveshja me USAID-in për disa çështje të kontratës sociale që i prek edhe qytetarët, do më thonë që me pranin e qytetarët dhe votimin e tyre është bërë dhe zgjedhja e këtyne çështjeve. Unë do të flasë për çështjen e shtegut të ecjes e komësorve në parkun e pishave në Tërpez, mënyrë që t'ju afrojmë na qytetarëve një shteg rekreacioni dhe ndryshe mund t'a quajmë edhe shteg shëndetësor, përveç se në atë pjesë ka edhe shtegje të tjera, por ne kemi veçuar një shteg prej 2500 metra dikun aty si shteg shëndetësor, i cili do të jetë edhe me pajisje me mjete sportive, të cilat janë ngjajshëm me natyrën që i përkasin natyrës, që mos javë prishmi, në më thonë, natyres pamjen, po të jenë prej drurit këtu dhe që qytetarët dhe ata që janë me smundje kronike, ato të shudzojnë dhe të kenë mundësi të vizitojnë atë shteg dhe në atë parku në pishave në Tërpes. Në kuadrë të projektit kontrata sociale, po bëtë funksionalizimi i 4 kabineteve në shkollën Kongresi Manastirit në Pozhoran. Shkolla jonë është përfituese e kontratës sociale të një projekti, me një vlerë dhe një shumë të caktuar dhe kogja solide, projekti cili është ndorë në 4 kabinete. Në njërën salë do të funksionalizohet kabineti i kimisë dhe biologjisë, ndërsa në salën tjetër do të funksionalizohet kabineti i elektrës dhe i makinerisë. Me anë të pajisjeve, eksperimenteve dhe ekzaminimeve që do të ndodhe në këto kabinete, do të jetë një e mirë edhe për nxënësit në anën në mësimin e anës praktike, pashtu do të jetë edhe një ndëmes e madhe për komunitetin. Banorët e fshatit Smir janë përcaktuar për realizimin e projektit të rregullimit të shtigjeve të gjata për gjatë lumit Smira. Këtu është për raport një shteg ecje për këmsor, është i domosdoshëm për qytetar shumë. Kemi nevojë se të mos përmbushë më të vjetra. Është një natyrë e bukur. Ka dy lëmej bashkuar më këtë vend, pikujt shifet që të fillon projekti. Është i shëndetshëm për shëndet, për natyrën, për heqje, për shumë sen, është i mjëse ardhen. Këtë rast falenderojnë USAID-in bashkëpunim me komunën, kuvendin komunal, këshillin e fshatit. Agenda e kontratës sociale kontribuan në ndërtimin e një besimi më të madh midis qytetarëve dhe institucioneve lokale.